ka vetëdijsim të hatashëm të qytetarëve dhe nuk vjen prej e asnjë provokimi ose asnjë shantazhi ndaj askujt dhe ndaj asgjë në Republikën e Kosovës, sepse po e shini, tashë një vjet e sa muaj, ti nuk e ke asnjë incident të vetëm etnik, ma ta në lumit i bërë, dhe kjo nuk mund ndodhë. Pra, është diçka mes tyre, e presim organin ton të sigurisë, do me thonë randit publik, policinë dhe organin e akuzës, ata që ka na thonë, ne ju besoj, por si pas mendimi tim, incident etnik ose diçka bie poshtë me njëherë. Shohim një garë armatimi në Ballkanin Perëndimor, Serbia po armatoset, Kosova po merr armë, Kroacia kryeson, Shqipëria do të marrë dron kamikaz tashmë nga ana e Turqisë. Por ajo që bie në sy janë të gjitha në fakt janë mjete luftuese, jo mbrojtëse. Po, pytje shumë e drejtë. Ju po e shini tash shembull konkret, po e marrë vetëm të thjeshtësoj për qytetarin dhe shikuesin tuaj. Neve këtu në Evropë po ndodh një Ukrainë. Dhe shiqoni tash rrezikun e dytë, siç kemi thënë se viti 2024 është ai viti i sfidave. Tash dal nga dal po vije edhe ajo krize e dytë që po e përfiton atë krizën e parë. Pra, ju po e shihni se sa pak tash po përmendet Ukraina dhe sa shumë po përmendet lindja e mesme. Andaj ky vit është vit sfidues për të gjithë, sepse tentimi i Putinit, despotit Putin, për ta zhvendosur vëmendjen dika tjetër dhe timbuloj ato humbjet e tij të paparë prej luftës së dytë botërore edhe deri më tash, si në resurse humane, si në teknikë dhe gjithçka, ai ja ka arritur në një mënyrë, ja ka arritur ta zhvendos atë vëmendjen, sepse fakti është kështu, lindja e mesme nëse shpërthen, ajo është para se gjithasht një krizë globale, ku nuk është vetëm kriza ekonomisë, por paraqitet pastaj edhe kriza ekonomike, naftës dhe derivateve të soja, qarkullimit detar atje, pra janë shumë probleme dhe me këtë po pregaditen shtetet për ndonjë preventiv, mirë po ajo që ka na intereson neve në Ballkan, respektivisht në Republikën e Kosovës dhe në Shqipëri, ne nuk duhet të harojmë e nderuar që shteti ynë am është antari NATO-s, shteti ynë am e ka Kuqovën, ne jemi në kushtetutën, me kushtetutë Republikës Shqipërisë, Shqipëria kujdeset për të gjithë shqiptarët, kjo na guxon shumë, ne kemi NATO në Kosovë, ne po e bëjmë atë vetëm që ka e bëjnë shtete demokratike, po armatosemi me ato kapacitete vetëm të mbrojtje saj përket Republikës Kosovës, sepse në histori nuk ka ndodhë Republika e Kosovës të sulmoj askën, mirë po mbrojtja është preventiva më e mirë dhe nuk ka alternativë tash në këtë vitin sfidues dhe shpresoj që ky vit sfidues në fund të mbretëroj me ndonjë marrëveshje posaçërisht në lindjen e mesme që mos të eskalojë dhuna dhe mos të zgjerohet dhuna, të mbetet regjionale dhe të qetësohet aty dhe për aty dhe të arrihet paqja. Falenderoj shumë që ishe sot me ne, ditë të mbar. Ju faleminderit, juve ju uroj ditë të mbar.